drama. Nuk e ti të gjohet, e pra më të gjithë. Ju falenderoj shumë, ju artashe që keni ardhe për krami. Këta të ri, po edhe ne të mëshuar, ne kemi lidhë vjetën me institucionet artistike dhe gjykojmë se kemi dhe një kontribut modest për emancipimin e shoqërisë edhe emancipimin duke se është temra e Akilit të cilin ne ose kena pengon për të inkuadruar në Europë. Nuk gjeta në një gjë më të përshtatshme për të prononcuar se sa një poezi të cilën e kam recituar për para 20 vjetëve për para teatrit, operës e baletit në një situatë të tjilë. E kam recituar edhe kur ndodhin kërdeci, o më duket se i shkon shumë edhe këti moment. Që nga Shkodra e kjerë në Florë, mbretëron një afsirë. E në përfusha në përkodra, ullurin sa e gërsirë, pra ju burra, hani e pini ore kësa se për qakej, në ata erët është një rast, të një rast, hani pini dhe rëmbeni, mbush një qepa, mbush një arka, pa brekju gjeti dreka, pa milioner një surit arka. Mbush një arka, mbush një qepe, gjersa populli bujar të përgjigjet lepe peke, ani pini dhe rëmbeni, është koha e qakejve, ani pini dhe rëmbeni, është bote e maskareve, po edhe ju, që nuk keni patur as të voj, dhe as gjithë keqe, më përfare nga gjithë, ju i thatë së keqe speqe, dhe në basimorët ndo një ofish, apo firmë që dihet, nësa fshat i varë për digjet, kur vëria një se kërihet, e nësë të unë të venë kejtë për nesër ju e këtë një dryshe, brumi mërë shfarë formë të duash, ku ku vajko për do landyshe, për dhe pas kësaj, ju të quhi demokrat, apo patriot, e për në ka zot që do dëroj, posh kjë zot e parë zot, koha dridhët e për dridhët, për do të vitit, që do të zgjidhët, dhe nga të rast, ta pema i kalbur, doj mos ke jash do t'ilët, koha dridhët e për dridhët, dhe prej milionave palpar, nuk do mbesh gjenëdor, veç se vula zes në bal, a e tini jo mre. Bravo! A e tini jo mre, se gjithë këtë hal i grumbullua në këto kohë, nuk është edhe këto para nuk janë duhet, s'janë asë një, po janë të kondit të arglor, janë syrit me lokmekur, janë të vëndit djegur, pjekur, ju mund të thoni qëfar të doni, po nesër, drejtësia do të rmoj hekur, edhe kujtoni se dhe tani e tunki, në të tila Delaware, këta ma shtrues do të dëmburën e do të majnë si për hera jo, jo! Grushtim i zorë dhe djenë mi kryet e zëzarve, koha është e maskareve, pa Shqipëria dhe teatri, janë donat, janë të shqiptarve.